fal, kjo ferma ngeli Nuk pa e kom aq të lehtë me me dal prej vetvetes edhe me fillu me pa mendime fermer fare, negative doli dhe Gresa. edhe kom rri deri në atë pikë edhe unë nuk jom ajo vajzë që çuna gjuj me gur veç pse më gjun dikush mu me gur. Nuk është etike jemja, s'jom ai person. Do t'ja shkërdhej motrat në pidh. Mos dalë më shtukni për shtëpi tash. Ty të shiva rob. Sepse me jo. Ik thash të të shiva. Ore fillë sa të shiva motrat. Mu më kishin qu llafe. Menaxhmenti. Qa? Zbute. Ka me zbut. Mos me u marrë me të. Diçka që është. Mos me i ra. Oh, a që ashtu që ka jashtë? Shpëtoi, të tjerët kalojnë në sfidë të hënën. Në këto çaste deklaroj zyrtarisht të hapur televotimin. Pra, Moza, Bujaka, Henri, Sara, Blerina. Shpëton Moza sigurisht. Mendoj do jetë shumë budallallëk ta lënë Mozën në Duket televotim. që është janë organizuar shumë mirë. po unë them Duket grup si. i organizuar, duhet të Por, trajtohet si grup i Ata po organizuar. merren vesh me njëri tjetrin. Cilët mendoni se do kalojnë në uh, sfidë? Gres te vllai, te vllai, të mos më hyj njeri se e sh... Nuk di ça them, nuk di ça them. Kom marrë vendim Arbona për me dal. Na plasi kare, dil ljerë se të shiva. Kom marrë vendim Arbona për me dal. Na plasi kare, dil ljerë se të shiva. Përshëndetje gjithëve. Faleminderit gjithëve që më keni suportuar, më keni votuar, më keni nxjerr preferumen. Për mu ka qenë një uh, eksperiencë e jashtëzakonshme. Për gjithë ata që ndoshta e kanë pas mundësinë ose do ta kenë përsëri mundësinë me ken, me qenë pjesë e një reality show, veç i kisha uh, motivu, inkuraju që me e bo. Um, eksperienca si të gjitha janë edhe të mira, edhe të këqija, po në përgjithësi kur e bën një puzzle pieces together që i qet të gjitha në flet, është një pikturë e papërshkrueshme. Për mu, um, eksperiencë tepër e mirë, kom kalu jashtëzakonisht mirë me të gjithë, pavarësisht që i kena pas uh, diskutime, jo s'kena ra dakord, jo sfida, jo ma ke bo, jo më the tash, po është një eksperiencë shumë e mirë. Me jetu edhe me njerëz që nuk i ke njoh, s'ke jetu ma përpara, e ndon një shtëpi, ndon punë, s- është se di, për mu personalisht u kon shumë interesant se s'kom pas pjesë e, të bëj me, me, me firmën, me kafshë, sidomos me një tub me njerëz, për derisa veç katër anëtar jena në familje, kështu që muj me thonë në përgjithësi kum kalu jashtëzakonisht mirë, edhe nuk jam pishman për as edhe një gjë.